Presidenti, duke i shënjë instru këta dy njerëz, dhe duke shënjë instru njerëz në të kaluarën përfshi deputet saktuar, ministrat saktuar. Nëse më lejohet, të lidhem me përgjigjen e parë që e dhash rreth kësaj çështje. Këtu, kur them se si duket kjo është njëre për ta tërhequr vëmendjen, natyrisht se unë nuk e aprovoj një diçka të tillë. Nuk e di Frashit nëse kujtohet, po ne jemi takuar më herët edhe njëna prej arsyeve që unë nuk e kam gjetë veten, për shambull, të vazhdojmë atë biseden, po mendoj politike, ka qenë arsyeja e kësaj. Nuk e kam aprovu as atëherë, as tani s'mund ta aprovoj njëtën për Ganimetën. Jo, është tonë të përkrani vetë në lusin, tonë të asoni vetë në lusin. Jo, kemi pas një diskutim për bashkëpunim. Jo, absolutisht jo, të mos kesh kuptohen. Po, tani të du të them për Ganimetën. Qështja këtu është se si duket në munges të asoj strategjisë që përmendi Frashri, ka një veprim e cili, sikura i Krushevi që ka rej me këpucë, në Këshillën e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ka një tërheqje të vëmendjes. Çka do të them këtu është se ai kemi frikë këtij incidentit si media, unë mendoj se po. Edhe Ganimete Musliu, deputetja Musliu, është targetuar për arsyen se është grua. Jo vetëm pse është deputete, jo vetëm pse është e një partie të caktuar politike, jo vetëm pse është në opozitë, por është targetuar prej kësaj online harassment, për një farë bullizmi online. Dhe kulturore. Dhe aspekti kulturore. Jo vetëm gjinore. Dhe prejardhja ka rëndësi. Gjithse si ka rëndësi prejardhja, po pikë spari për shkak se është grua, edhe pikë spari përse është grua, është sulmu në atë aspektin matë ullët, si me thonë, i cili është banë dhe prej gazetarëve që e kemi pa online, është banë dhe prej antarëve të, si me thonë, njerëz e figurave publike. Edhe kjo është njëna prej arsyeve kulturore që e kemi normalizu këtë gjuhë. Tani, të shkojmë edhe në atë aspektin tjetër, deputetja Musliu vjen prej në regionit caktum, e ka votusin e caktum, edhe ajo reflekton pastaj kjo që Frashri për referohet edhe një farë aspekti regional, s'po du më thonë diskriminim, po një farë aspekti pejorativ i referimit të saj në publik. Dhe dhënë, e kemi, është targetu deputetja Musliu për këto dy arsye spari. Pastaj edhe këto politike, edhe opozitarë, edhe tjerat, edhe për faktin që ajo i ka dhënë shkas njerëzve tjerë me një gotë ujtë që e ka gjujtë. Po në atë, pikrish në atë salë, është gjujtë ujtë edhe ma për para, ka pas, është gjujtë ujtë, është gjujtë ujtë, edhe nuk është lagë kërkosh. Se di sa kuptohet kjo përmë. Ku, nëse po flasim për mënyrën se si po shkruhet ose po raportohet, po insistohet,